Jemi në orët e para të vitit të ri 2015. Çfarë shpresojnë qytetarët që të realizojnë gjatë këtij viti? Për qytetin e Durrësit, të dhe unë rrim me shpinë e Durrës, presim të rregullohen ca gjona që ka që 20-25 vjetë që nuk një rregullu, si e puna dritave, puna e ujit, e puna dhe rrugve, çdo gjë, inshallah, po që se bëhen ca punë, inshallah rregullohen, këtë presim. Vitin e ri si e kaluat? Familjare, çdo gjë familjare, shumë mirë, si që zotit shumë mirë. Do thënë me nanë, me babë, me familjen tonë. Po një opinion për sa i përket situatës ekonomike, mendoni se 2015-a si do të gjejë shqiptarët, më të pasur apo më të varfër? Me çfarë shoh, më të varfër, se çdo gjë sikur e shoh për shembull ka shumë vite që jam jetu jashtë shtetit, çdo gjë është bërë monopol. Do thënë gjithë punët apo gjithë çdo gjë kontrollohet nga lart. Do thënë duhet të kesh në gjë në shtet që të kapish një punë tamam. Nuk ka tregti ose çdo gjë kapitalizëm të lirë. Sigurisht shohim, do të thënë çdo gjë është e kontrolluar prej lart, çdo gjë bëhet, do të thënë, e detyrueshme ai që ka njerëz në pushtet apo çka ka sipër. Nuk është asnjë gjë, do të thënë, nuk është sigurt shtetet e huaja për shkakun që është kapitalizëm i lirë, çdo gjë e lirë. Çmimet kontrollohen, nuk ulen, do të thënë gjithë Evropën janë ulë çmimet, këtu nuk ulen. Gjithë Evropën janë ulë, do të thënë, nuk shon ai gjë për shkakun që mund të ecim përpara. Jemi në orët e para të vitit të ri. Çfarë uroni për dursakët dhe shqiptarët? Për një vit sa më të mirë, më të lundur, më të begat. Edhe gëzuar për shumë vjet. Çfarë prisni të realizohen gjatë këtij viti? Që të presim në pensionistët të burë, për... Cilat janë dhe gjëra që e kanë munduar më shumë këtë popull, që mund të realizohen gjatë këti vit? Fukaralliku. Fukaralliku. E dhe rama të shtoj pensionin pensionistët, se me 150.000 dek, me 120.000 dek nuk jetë të hotë. Edhe mos menojnë vetëm për vetë në vetë, që morën me miliona lek, morën në deputetet tonë. Nga jetë asë një deputet, që të menoj për poplë dhe për pensionistët, vetë për vetë në vetë, jo më bëmë milionera, super milionera. Pra, gjatë vitë 2015 kërkoni më shumë mirëqenje? Nuk diskutohet farë, inshallah, të në bëjë. Po me këto menë që ikonë ata, ikonë vetëm për vetë në vetë me marë. Realizimi gjatë ti viti, ju uroj i erë gjithë shqiptarve, ku do ku janë, të kenë shëndet, harmoni, dëshuri dhe punë. Këtë duam, se jemi pak popull dembel. Jemi dembel apo nuk kemi mundësi punësimi? Jemi dembel. Ibrahim Turkish. Mutlular, günaydın. Total Albania. Gezer mutlular, güzel yıllar, sağlıklı yıllar. Teşekkürler. Thank you. Gezuar rutinleri. Gezuar rutinleri Almanya. Merhaba. You are from Istanbul? Yes. Istanbul. We love Istanbul. Jurojmë rrat parë televizionit Adria, suksese në punën e ti, edhe gjithë shqiptarëve të gëzuar festat vitit. Qoftë viti marë për gjithë shqiptarët ku ndodhen një shtetit, brenda këtu. Çfarë prisni të realizohen gjatë vitit 2015? Ne themi rrat parë shpresat të Zoti, mazanaj të shofim si da heqim punët me këto që jemi. Realizojnë që unë jam pensionist dhe dëshëroj që gjithë dursakve rratë partë të jorë shëndet, marësin në familjet e tyre ku do që jemi.